Por 25 vjeçarin Arlind Alidema që jeton prej 3 vitesh në SBA, pjesëmarrja në zgjedhjet e parakoshme të 14 shkurtit është shumë e rëndësishme. Arlindi thotë se ndoqi të gjitha procedurat e aplikimit për të votuar me post, por mbeti zhgënjur kur pa listën e votuesve të publikuar në faqen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Unë për veti si krejt normali për cila regullat na fat kohor, edhe momentet që lajmërun që kanë me qitë listën, se e pritë shame pa durim kur peqesin listën atyune që i kanë aprovu për me vazhdu tutje, e hapa e këshyra mëngjes, e para sen mëngjes kërim qu, e pashë që emre jam nuk është në listë. Edhe për muke, si me thonë shok se hina e këshyra dhe njëherë aplikacionin tem, ta shakome s'kom haru në i sen, në i datë ose në i dhanë, e pashë që është në regull, letë një oftimin dy andë, në regull atë pjesë e mailës. Arlindi priste që procesit të ishte më i letë se sa në zgjedhjet e vitit 2019, kura i thotë se u lejua të votojnë nga Amerika. Si vjetë e parë që u bu kuklavit edhe ma shumë pa pikë nevoje. Aplikantët që nuk janë miratuar kishin mundësi ankese në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, vetëm për mes postës. PZP tha për zërin Amerikës se në adresë të tyre kam bërritur një numër i konsiderueshëm ankesash të cilat po shqyrtohen. Edhe shqiptaro-amerikane Esad Gjombalaj është i paknaqur me procesin pasi aplikimi i tij u verifikua ndërsa i bashkëshortës së tij jo, ndonse të dy kishin aplikuar së bashku. Vendimi KQZ-s që votat me post duhet të mbërri në Kosovë para ditës së zgjedhjeve, i la zotit Gjombalaj vetëm një mundësi, ta dërgoj votën me post të shpejt që kushton mbi $100 për të siguruar që vota e tij do të numrohet. Brigata është shtyr që të t'i kryj shërbimet me post të shpejt, post e cila ka kostët jashtëzakonisht madhe, mendoj që KQZ-ja nuk është duke zbatuar ligjin, po mendoj që KQZ-ja është duke penalizuar diasporën shqiptare me mënyrën e sillet dhe të trajtimit të saj. Le ta dinë edhe antarët e KQZ-s se nuk i kanë gjithë mundësitë me pagu kanë $160 për një votë. Ka familje që janë fillestare, ka familje cilët ndoshta që thot fjala popull, si ka marrë Amerika më të mirë këtu. KQZ thekson se nuk është në dorën e saj, pasi ajo duhet të zbatojë ligjet në fuqi. Tashmë me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese është specifikuar edhe afati do të thotë kohor, ashtu siç e parashëdhi ligji për zgjedhjet e përgjithshme, çka do të thotë se flet votimet nga jashtë vendit përmes postës duhet të pranohen nga KQZ-ja para ditës zgjedhjeve, ashtu siç përcaktohet me rregullat e KQZ-s, në këtë rast do të thotë deri më datë 12 shkurt. Mark Gjonaj, antar i Këshillit Bashkiak të New Yorkut dhe veprimtar aktiv për çështjet e emigracionit në Shqipëri dhe Kosovë, thotë se ky proces po përjashton nga vendimarrja ata që ndihmuan shtetëndërtimin e Kosovës. By making a complicated process, a very costly process. Duke ndërlikuar procesin dhe duke e bërë atë shumë të kushtueshëm, u pamundëson të drejtën e votës njerëzve që kanë ndihmuar në ndërtimin e Kosovës, atyre që ndihmuan në shpalljen e pavarësisë së Kosovës, atyre që vuajtën, ndihmuan, luftuan dhe derdhën gjak. Sot po u thuhet faleminderit për shërbimin tuaj. Qëndroni të gatshëm të veproni kur na duheni, por ne e dimë se çfarë është më mirë. But when it comes to shaping the direction of the country, we know what's best. A ju bën thirrje qytetarëve me të drejtë vote që ta ushtrojnë këtë të drejtë? I know that this is a financial burden. E di se është barë financiare, ishte një proces shumë ndërlikuar, por vota juaj është për ju, për të ardhmen tuaj dhe popullin e Kosovës. Is one for yourself. Besnik Pula, profesor i asociuar i shkencave politike në Universitetin Virginia Tech, thotë se vështirësitë e procesit mund të zbehin interesimin e madh të diasporës për pjesëmarrje në këto zgjedhje. E drejta kushtetuese për ta ushtruar, do të thonë, drejtën e votës, nuk është e drejtë nëse nuk ekziston mundësia për ushtrimin e saj, nëse ka pengesa, nëse ka bariera. Për shembull, flet votimi botohet vetëm 10 ditë para datës së zgjedhjeve dhe duhet paguhen shumë amaramentse për ta transportuar votën deri në Kosovë, vetëm që ajo të arrijë atje me kohë, sepse KQZ-ja nuk i pranon votat që arrin pas datës së zgjedhjeve. Gjëra të tilla. Domethënë kjo është efektivisht është një mënyrë për ta shtypur votën e diasporës. KQZ thotë se duhet të mirret parasysh fakti se këto janë zgjedhje të parakoshme dhe koha e organizimit të tyre është shumë e shkurtër krahasuar me afatet në zgjedhje të rregullta. Në zgjedhjet e vitit 2019, numri i aplikimeve për të votuar me post ishte 40.313. Prej tyre ishin miratuar 35.087 ose 87% e aplikimeve.
Aplikimet për këtë vit janë shtuar me 225%, me 130.168 aplikues. Prej tyre janë miratuar 102.100 votues, ose 78.4% e totalit të aplikuesve. Këtë vit, KÇZ refuzoi mbi 28.068 aplikues, ose 21.5%, ndërsa zgjedhjet e kaluara kishte refuzuar 5.226 aplikues, ose 12.9%. Për zërin e Amerikës, Burim Gojuli, Washington.